Ty kështë njerë të pëlqej kë? Si njeri po, si strateg po, si lojtar po, pa tjetër. Jo, kështu pëlqim femër mashkull s'kam pas asnjëherë. Se thash, edhe me logjik, nuk është mashkulli që më tërheq mua. Po dhe, jo, menu se njerë që po të pëlqen, tha na je ndryshove. Jo. Mase që janë nise me bisedu me të. Jo. Po. Se di, ose shumë. Po ti pse e shumë ashtu? Po. Fillim të pëlqej kështu, ta la një përshtypje, që mund diçka me lind, po mas njena e ndrove. Duket fakti se kam qesh shumë me atë, edin, ne akoma qeshim bëjmë muhabet, edin. Më s'ka burra sot, janë shumë të rrallët. Edhe meshkuj që kanë shumë shoqe e dalin me shoqe, mua dhe ata meshkuj s'më pëlqejnë.